më përdor njëri në këtë shtëpi Krisit votoj njëri, sidomos në sy tim se është skandal. Krisit votoj. Aq më pak Come në sy on, tim. mos e merr vot sinqert, Krisit votoj. Se se u ndiku prej kujt. A e mora sinqert Po mendon? ky është problemi këtij që ky flet pa të pyet. Ky flet çfarë mendon ti që mendon. Kush tha, po ti e mendon që ajo i ka besu votat? Se unë timen ja dha shpjegimin, ndoshta e beson, ndoshta jo. Unë shpjegimin tim ja dhash. Edhe kam qenë e parë që kam votu. Kush e ka votu pas me, apo ishte Kristi në fillim para meje? Ishte Kristi i pari. Nëse nuk e pas kam bërë fare se kisha nda me time. Kush e ka votu pas meje, më nuk më intereson. Ideja ime është, ka qenë ajo që mbrëm në darkë dhe asaj të shkova. Okej? Nëse ka një njëri këtu që se ka përdor për lojë, është Lore dhe Eugene. Valla, vish më përdori. Kur gjë tjetër. Vish sinqert jeni, thash. Në rregull, na tregon ti, na e mat ti nivelin e sinqeritetit. Vallai, nëse u koni i sinqert në person që ju morën. Se njeriu niset me mendimet e veta, jo me çfarë thot bota. Po shihet kujt ty pengon që ky ju sinqeriteti më shumë ti. Edhe kujt ti pengon. Absolutisht fare, si pengon që atyre që janë të qetë, ju pengon atyre që folin, si one. As nuk i ndikon të fare. Çfarë foli, domethënë duhet me fol për mikë, se domethënë ka respekt, nuk ka pikë respekti. Ofendon, nuk respekton kur fol dikur tjetër. Këtë ka Selina. Shumë bukur. Këtë nuk di domethënë të flas një me një pa ofenduar. Ishte muhabeti im, të flasim për këtë. Mua është më nominosh pas 4 ditëve. Ishte muhabet. Pse s'u votova? A më pyet kështu? Edhe, çka ke shpjegimi? Se ishte jo votim i sinqert. Nuk të votova se mendova që... Të pyeta pse s'më votove, se më the, a e doje votën time të? Nuk e dija që do më ka pas Tenaldon dhe i thash pra sa të shumë të votoj ty. Oj, Selina, nuk votova se është votimi sinqert, ti je out of nowhere. Oj, Selina, bën ta përfundoj. O, Eugene, do ulim Nuk të votova se ja jepa një personi që mendova që e meriton më shumë se sot ti. Nuk të kundërshtova. Tjerë të votuan për arsye që ta mujnë një person tjetër. Okej. Domethënë, u munun me çfarë bën me përdor një person tjetër. Okej. E këshir kush e boni gjithë, e kush se boni. Pa merak. Okej. Ishte pa mundur. E kjo goca këtu shitet e sinqert, po nuk shitet. Jo, valla, kur na më shumë respekt se Vish respekt më pidish për ty. Më shumë se sa unë dhe ti është raporti vajz-djalë, që që mbaj atë respektin bravo. Edhe unë kisha mbaj minimalin e respektit. Edhe unë kisha emër, po e kisha përdorur me Eugene një diçka tjetër. Jo, nuk kam thirr në emër, as nuk kam thënë ai kafsha pyll, kam thënë mali si kafsh pylli. Kështu që përpara se të bësh këtë bravo, vish ofendoj, bravo, vish kallëzo kulturën tonë që ajo, bravo, të lumtë. O mal, me ty është me hyp malit në këmbë, kështu që bravo Selina, vish ofendoj, vish kallëzo kulturën tonë. Edhe nuk kam dëshirë fare të më Vallon që të folas me ty, ti po përzihesh sa të mia, nuk kem të fol me ty. Ti unë ke të fol me Lorenë, u përzi me ty. Ti se ti ki marak me u përzi në situatat e të tjerëve, se nuk ki asnjë situatë tënde. I ki të gjitha situatat të përzihera me mirin. Dhe ja urdhro. Për zotin do ta bëj mirë të klasën. Sorry, më nuk më foli sa me ty më përzi. Janë njerëz që nuk dinë më marr veç me ty. Pasha zotin, nëse nuk e ke vrejtë si sa, besom ç'është është. Kur nuk të pëlqen o mal, Daj me njëroja ke premtuar Stenaldos. Po nëse jeni në çem të volon aty. Për sa kohë këtu nuk bën. Oja ke premtuar Stenaldos ose se votove se nuk ishte votimi sinqert. Stenaldo ku më thonë që ka me votu Toni Ovën, oj gocë. Ndaje mendjen tënde.